Specialistët e departamentit antikorrupsionit në kryeministri, që prej 3 ditësh kanë zbarkuar në zyrat vendore të regjistrimit pasurive të paluajtshme në Durrës. Kanë qenë ankesat e shumë të qytetarve të depozituar në portalin antikorrupsion.al, që kanë sjellë këtë kontroll të departamentit antikorrupsionit. Sipas burimeve pranë kontrollit që është duke u kryer, objekt verifikimi janë bërë përgjithsisht afatet e kthimit përgjigjeve për qytetarët dhe praktikat e papërfunduara. Punonjësit e departamentit antikorrupsionit janë duke verifikuar çdo praktikë të regjistruar nga punonjësit e zyrës vendore të regjistrimit pasurive të paluajtshme në Durrës, duke u përqendruar kryesisht tek respektimi i procedurave dhe afateve ligjore. Mësosë qytetarë të shumtë janë ankuar online në këtë zyrë për procedurat e papërfunduara në kohë dhe pozvarritjen tek afateve ligjore të tyre. Zyra vendore e regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Durrës ka një fluks shumë të madh pune. Mbasi një numër i madh qytetarësh në rang qarku kërkojnë shërbimin, si rezultati burokracive dhe zvarritjeve të herpasershme, të kthimit të përgjigjeve për banorët jo në afat ka patur mjaft ankesa.